Shikues të nderuar, tashmë siç dihet, lajmi i ditës së sotme është pikërisht rekomandimi pozitiv që Komisioni Evropian ka bërë Shqipërinë dhe që pritet që në një të ardhme të afërt të kemi zyrtarisht edhe pra një tjetër mundësi për të bashkuar Bashkimit Evropian. Por se çfarë ndodh më pas? E morëm rekomandimin, por një sër procese të rëndësishme nisin tani për vendin tonë. Për të diskutuar këto dhe të tjera tema të aktualitetit, kam kënaqësi të ndaj studion me Fjoralba Caka, pedagoge në Universitetin e Tiranës në Fakultetin Juridik për të drejtën e Bashkimit Evropian. Faleminderit që në studio dhe që gjete kohë për të diskutuar këtë zhvillim të rëndësishëm të Shqipërisë. Faleminderit për ftesën. Atëherë do e nisim pikërisht nga një vlerësim i përgjithshëm i asaj që ndodhi sot. Si e vlerësoni rekomandimin për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian? Mendoni se mund të jetë një vendim politik i Komisionit apo Shqipëria me të vërtetë meritoi? Mund të them që janë të dyja. E para sepse vetë politika e zgjerimit në Bashkimin Evropian bazohet në atë që është parimi i meritës. Dhe vetë strategjia për zgjerimin e theksoi që kjo do të jetë vazhdimisht motoja e BE-s, që çdo anëtarësim i ri do të bazohet te merita. Nga ana tjetër do të kemi parasysh që politika e zgjerimit është politikë e Bashkimit Evropian, dhe duke qenë politikë e brendshme e Bashkimit Evropian, ajo kushtëzohet nga dinamikat brendshme të vetë Unionit. Dhe po të referohem sërish strategjisë dhe komunikimit të strategjisë zgjerimit, thuhet qartë që zgjerimi në tërësi i Ballkanit Perëndimor dhe avancimet në procesin e anëtarësimit të rajonit janë një vendim i rëndësishëm politik, geopolitik, që jep siguri në aspektin politik, mbrojtjes, po kështu edhe ekonomisë europiane. Dhe po kështu po t'i referohem vetë komisionerit, zotit Han, ai theksojnë që nga pikpamja e Bashkimit Evropian, investimi që ne bëjmë duke i zgjeruar bëhen me Ballkanin Perëndimor, është t'i japim vetë stabilitet, sepse nëse nuk eksportojmë stabilitet, ne do të importojmë nga këto vende destabilitet. Pra do thotë që është një nevojë përbashkët edhe e Bashkimit Evropian për të patur këto vende, por edhe vendeve të Ballkanit Perëndimor për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe mua më vjen shumë mirë që në strategjitë e fundit po komunikohet në dy kahe, sepse për një periudhë shumë të gjatë kohe, sidomos pas zgjerimit të 2007-s të Rumanisë dhe Bullgarisë, kur filloi të evidentojë ajo që njihet si lodhje nga zgjerimi apo European fatigue, theksi u vendos më shumë tek merita e vendeve kandidate. Dhe duket sikur të gjithë ownershipin ose të gjithë meritën do ta merrnin këto vende dhe çdo gjë varet prej tyre. Pra çdo mosarritje ishte dështim dhe çdo arritje ishte merit. Nga ana tjetër, unë theksoj që politika e zgjerimit duke qenë politikë e BE-s, kondicionohet shpeshherë, kushtëzohet edhe nga dinamikat brendshme. Dhe është mirë që dhe BE-ja po merr dhe anën e saj të detyrave, që është t'i japi perspektivë të besueshme Ballkanit Perëndimor për një anëtarësim Bashkimin Evropian. Duke parë në aspektin profesional gjithë situatën politike, gjitha reformat e ndërmarra, cili mendoni se ka qenë faktori kryesor që ka çuar në këtë rekomandim pozitiv ose në këtë fjalë të mira, nëse mund ta themi kështu që u thanë sot për Shqipërinë? Vetë deklarata e tregon që është bërë prioritet në 5 reformat kyçe. Po të kemi në konsiderat progres raport në vitin 2016, dhënia e rekomandimit për hapjen e negociatave u kushtëzuar me 5 reforma ose prioritete kyçe, që ishin reforma në administratën publike, reforma në gjyqësor, lufta e korrupsionit, lufta në krimin organizuar, po kështu dhe respektimi i drejtave themelore të njerëzit, ku vend të veçantë ka diskriminimi, drejtat e pronave, që janë prioritetet të Shqipërisë. Dhe në deklaratën e sotme u theksua nga Mogherini që Shqipëria ka bërë avancime në të pesta dhe u lexuan me një nga një të gjithë notat pozitive në të 5 reforma. Megjithatë, po të kemi sërish në konsiderat progres raport në 2017-ën, ku u dha një rekomandim i kushtëzuar, teksi ishte tek reforma në drejtësi. Pra duket që vettingu dhe reforma në drejtësi është një nga elementet kryesor për dhënien e një rekomandimi pa kushtëzuar këtë radhë. Ka një lloj ngatrese në opinionin publik, cilin besoj duhet ta keni hasur edhe ju gjatë këtyre ditëve kur po flitej për rekomandimin, sepse njerëzit mendojnë që tashmë jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Ky është vetëm hapi i parë. Sa e vështirë apo e lehtë e shikoni rrugën e Shqipërisë për përmbushjen e 35 kapitujve që më pas do të çonin në anëtarësimin e plotë të vendit tonë në familjen e madhe evropiane? Ju e thatë shumë saktë që perceptimi shpeshherë është i gabuar, ndaj është shumë mirë që media informon publikun që rruga është e gjatë. Pra, kjo është një hap procedural i cili do të pasohet nga shumë hapa të tjerë. Negociatat janë një proces i gjatë. Pra, ne do të kemi në qershor një vendim të Këshillit, nëse vërtet do t'i hapim negociatat. Pas vendimit të Këshillit do të kemi datën kur do të bëhet një konferencë ndërqeveritare dhe ajo është data nga pikpamja teknike vërtet hapje negociatash. Dhe pas datës
për hapin e negociatave, ne do të fillojmë sërish me hapa të tjerë teknik. Do kemi atë që konsiderohet framework ose kuadri negociatave. Kushtetet do marrin pozicione, Shqipëria do të deklarojë pozicionin e saj, do të tregojë instrumentet e negociatave. Më pas do të kemi procesin screening, që është qyrtimi i sesionit dhe më pas 35 kapituj një nga një. Dhe vetë procesi i negociatave është bërë i vështirë. E theksoj edhe një herë që kanë ndikuar shumë faktor politik dhe këtu, përfshirë edhe lodhi nga zgjerimi 2004-s. Dhe është bërë kompleks sepse nëse dikur negociatat bëheshin në aspektin teknik dhe menaxhoheshin nga Komisioni i Bashkimit Evropian, tashmë është përfshirë në një proces politik i cili deri diku drejtohet edhe nga Këshilli dhe Shtetet Anëtare. Dhe i referojmë të ashtu quajturit standarde hapse ose mbyllëse të negociatave, në termin anglisht përdorin në gjuhën e Komisionit opening dhe closing benchmarks, që janë elemente politik që vendosen kur hapet një kapitoj. Pra ne mund të jemi duke folur për drejtësinë, për mbrojtjen e drejtave themelore të njeriut 23-24, dhe një shtet anëtar mund të vijë me një argument politik për mos të hapur kapitullin ose për mos ta mbyllur. Dhe kryqëzimi i këtij elementit politik me atë teknik, patjetër që bën që procesit të zgjatet dhe kërkon një kast politike dhe profesionistësh të përgatitur për të arritur të dalin me sukses këtij procesi. Ndërkohë kanë qenë shumë të reagimet gjatë ditës së sotme. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vetëm para pak minutash pati një fjalim i cili dukej optimist në vijet përgjithshme dhe tha që ky është një lajm i madh, një lajm i mirë për Shqipërinë. Njëjtën gjë ka thënë edhe ministri i Jashtëm dhe Punëve për Evropën Tip Mirbushati, por në këndvështrimin tuaj, a është ky vërtet një lajm i madh nëse shikoni rolin e partive politike? Kujt mendoni se mund t'i takojë një merit më e madhe rreth asaj se çfarë ka ndodhur apo në fundit meritja është e shqiptarëve? Për sa i përket procesit, patjetër që elitat politike, pa i dhënë asnjë lloj ngjyrimi, janë ato që ose e çojnë përpara ose bllokojnë procesin. Dhe Shqipëria në këtë kuadër ka një rrugtim me ngritje dhe ulje. Unë nuk do t'ja akordoja meritën veçanërisht i partive politike për të qenë politikisht korrekt. Patjetër që janë bërë reforma, shumë të mira gjatë kësaj qeverisje, por kërkohet edhe më shumë bashkëpunim. Në aspekt, pra po të referojmë strategjisë për zgjerimin, theksohet qartë, një fjali ndoshta shumë të shkurtër, po të qartë të kësaj strategjie, ku thuhet që qeveritë e vendit Ballkanit Perëndimor duhet të sigurojnë opozitës rolin e tyre efektiv brenda parlamentit ose qeverisbërjes, dhe nga ana tjetër opozita nuk duhet të jetë dekonstruktive, po duhet marrë pjesë me dialog konstruktiv me politikbërja. Dhe unë do të lexoj këtë si një mesazh të vazhdueshëm, veçanërisht për Shqipërinë, ku ajo që ne ndonjëherë dëgjojmë të artikulohet është që kur unë jam pushtet e kam unë meritën dhe opozita nga ana tjetër thotë kur të vim në pushtet ne do ta fusim Shqipërinë BE. Ndërkohë që të dy e kanë përgjegjësinë për ta çuar Shqipërinë përpara. Përderisa zgjidhen nga votat e popullit sigurisht. Por në fakt gjatë prezantimit të këtij progres raporti nga Federica Mogherini dhe Johannes Hahn u thanë në një farë mënyrë se ka disa vende skeptike të Bashkimit Evropian për pjesëmarrjen e Shqipërisë në familjen e madhe evropiane. Janë dy prej tyre, Franca dhe Gjermania, të cilat shpesh herë ndoshta edhe na kanë thënë që do ju mbështesim, rruga është e gjatë, ne do të jemi me ju. A mendoni se shqiptarët dhe sidomos qeveria duhet të jetë me këmbë në tokë dhe të punojë fort pasi këto vende pavarësisht miqësisë, marrëdhënieve të mira kur vjen puna për të bashkuar dhe për të patur interesa të përbashkëta, do të tregojnë skeptike? Vetë këto vende parashikohej të reagonin në këtë mënyrë. Dhe po t'i referohemi historikut Bashkimit Evropian, diçka që ne vazhdimisht e studiojmë dhe e shpjegojmë gjatë mësimdhënies në fakultet, është që BE-ja përpara se të zgjerohet duhet bëjë një reformim brendshëm. Përpara se BE-ja të zgjerohen 2004-2007, ju deshën dy traktate, traktati i Amsterdamit dhe traktati i Nisës. Dy traktate të cilët bën ndryshime thelbësore institucionale në vendimarrje. Se mos traktati i Nisës ndryshoi përbërjen e komisionit, ku vendet e mëdha nuk do kishin më dy komisioner, do kishin një. Dhe ky është efekti i zgjerimit, sepse frika e komisionit është që sa më e madh bëhet BE-ja, do të kthehet në një asamble, në vend të kthehet në një organ ekzekutiv, sepse nëse do kemi 32 vende, një le të themi komision me 32 anëtar, ka pyetje, është vërtet ekzekutiv apo po kthehet në kvazi asamble. Këshilli po ashtu duhet të ndryshojë vendimarrjen dhe tek këshilli sensitiviteti ose ndjeshmëria politike është më e madhe. Për arsye sepse gjithmonë vendet e mëdha kur ka një zgjerim do të kërkojnë rishpërndarje të votave. Dhe ky është një debat që ne do ta dëgjojmë vazhdimisht, sidomos kur të jemi përpara traktatit të aderimit, ku do ketë bllokim nga vendet e mëdha, Franca, Gjermania, që nëse ato s'marrin më shumë vota në këshill se që takon, atëherë nuk do ratifikojnë traktatin. Pra janë nga këto presionet që bëhen pikërisht për të ristrukturuar vendimarrjen BE.
Po, ndërkohë çfarë do të thotë për shqiptarët pjesëmarrja dhe anëtarësimi në Bashkimin Evropian? Ndërkohë që ne po aderojmë me çdo kush që të futemi dhe të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, kujtojmë që Britania e Madhe me fenomenin Brexit pra ka dalë dhe ka shkaktuar një problem qoftë në ekonominë e Bashkimit Evropian, por edhe në ekonominë botërore. Është vërtet e rëndësishme apo me kalimin e kohës mund të kemi një shfuqizim të rolit të vendeve të Bashkimit Evropian dhe vendimarrjes tyre? Është e vështirë ta parashikojmë se ku po shkon Europa, sepse gjithmonë brenda Bashkimit Evropian ka një tendencë për ta bërë brend më të fortë, më supranacionale, sekundër ka dhe tendenca që shtetet duhet marrin mbrapsht sovranitetin. Dhe ne në këtë moment i shohim të dyja tendencat. Shohim një tendencë për t'u larguar nga BE-ja, siç është Britania e Madhe, por shohim një tendencë e cila për momentin duket sikur e udhëheq Macron, duke thënë që ne duam më shumë integrim së brendshmi, duam politika më të forta fiskale. Dhe në këto dy trendet Shqipëria është mirë mos merret me Macron se ç'po ndodh aktualisht në BE, por të merret me reformimin e saj të brendshëm. Sepse në momentin që Shqipëria do të hyjë, duhet të jetë gati jo vetëm nga pikpamja politike, administrative, gjyqësore, por është shumë e rëndësishme aspekti ekonomik, tregu i lirë. Pra se si bizneset shqiptare do të përballen me konkurrueshmërinë e gigantit evropian, se si fermerët shqiptarë do të arrin të përshtaten brenda Bashkimit Evropian, se si prodhimi shqiptar do të jetë konkurrues, dhe se si do të jetë lëvizja e lirë e punonjësve. Pra ka shumë element ku Shqipëria duhet mendoj për zhvillimin e saj ekonomik në mënyrë që ky integrim mos sjell pasoja negative, sepse dihet që integrimi në Bashkimin Evropian ka aspekte vetë pozitive, por ka dhe aspekte negative që është me dy anë, pra që duhet të shikohen të dyja. Dhe duhet analizuar mirë nga ekspertët përfitimet dhe humbjet. Me që ishim tek vendet kritike të Bashkimit Evropian, nuk e di nëse ishte surprizë për ju, por për mua personalisht po. Nuk kemi asnjë fjalë nga Greqia, pra. U tha që Greqia mund të ishte një vend skeptik, sigurisht dhe për arsyet negociatave të cilat Shqipëri-Greqia ende në tryezë nuk ka ende një marrëveshje përfundimtare mes tyre, ndërkohë që Greqia ka zgjedhur të heshtë paktën për të mos penguar rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Si e vlerësoni këtë vendim të politikës Athinës zyrtare? Ndoshta është shpejt të shprehemi sepse fundja ka kohë për një mesazh urimi dhe për një qëndrim pozitiv. Ajo që unë do të thoja është që është mirë që Shqipëria në këtë kuadër e negociatave të ketë aleat. Dhe Italia dhe Greqia të paktën përgjithsisht si fqinj të mirë janë shprehur pro anëtarësimit të Shqipërisë, duke parë edhe rajonin gjeografik, marrëdhëniet e mira historike që kemi patur. Është mirë që çështja e kufijve ose problemet që kemi me fqinjet të rregullohen. Për arsye sepse BE-ja, edhe në historikun e saj, po të kemi parasysh konfliktin e Italisë me Sloveni, Sloveni me Kroaci, kërkon nga vendet që do të hyjnë të zgjidhin këto marrëveshje bilaterale. Para se të jenë pjesë mundësisht po. Në deklaratat e fundit të zyrtarëve të Bashkimit Evropian thuhet qartë që për vendet e Ballkanit Perëndimor, duke ditur konfliktet që mund të kemi me kufijt, duhet zgjidhja e tyre bilaterale para se të hyjnë. Pra qoftë... Falë që ndërpres, se bën Komisioni Evropian këtë dhe Bashkimi Evropian që këtë probleme të mos ndikojnë dhe të mos jenë nesër probleme Bashkimit Evropian? Që do të thotë ato të zgjidhin dhe pastaj të vinë tek ne pa probleme? Pikërisht, pra kjo është se nuk do të importoj probleme, ka mjaftueshëm probleme BE-ja për të importuar dhe probleme kufitare dhe në fakt ka historik se si mund të degenerojnë marrëdhëniet e dy fqinjve të mirë për një vijë kufitare. Slovenia me Kroacinë, marrim këtë shembullin, është një vend që ende kanë të paqartë, refuzojnë të njohin marrëveshjen arbitrazhe, pra është mirë që t'i zgjidhim marrëveshjet me fqinjet parë se të hyjnë BE, në mënyrë mos të importojmë problemet tona. Do doja ndalesha pak tek ajo se si është përcjellë ky vendim i rëndësishëm i Bashkimit Evropian tek të rinj. Duke qenë pedagogët dhe duke pasur kontakt përditshëm me të rinj, duhet të di mendimin e tyre si e shohin ata këtë perspektivë dhe çfarë do të thotë për ata që nesër të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Unë shpeshherë në auditorët e me krenari që ndoshta studentët janë pjesa më e informuar për Bashkimin Evropian sot, sepse duke qenë se kurrikulat parashikojnë shumë lëndë me Bashkimin Evropian, ata kanë mundësi të hyjnë thellë në vendimarrjen europiane, të kuptojnë dinamikat, institucionet, dhe besoj që ata janë një pjesë e mirë e reformuar dhe me njohuri të shëndosha rreth unionit. Dhe unë uroj që njohuritë e tyre të thelluara të vazhdojnë dhe të japin maksimumin që nesër kur të jenë leadershipi shqiptar në të ardhmen, ata të qeverisin një Shqipëri sipas stilit evropian dhe me parimet evropiane. Lëm pas lajmin e mirë për Shqipërinë dhe zgjerohemi më tepër në bisedën tonë tek vendet të tjera të Ballkanit Perëndimor, të cilat u përfshin në raport. Sigurisht e para për cilën dua të diskutoj dhe besoj je dakord është Kosova, një raport i cili ka në
pikat përgjithshme disa progrese, por që krimi organizuar dhe korrupsioni mbeten problemet më të mëdha të shtetit më të ri të Evropës dhe që duket se e ka larg ëndrrën evropiane. Si e cilëson, nëse kam përshtypjen jam i sigurt që ke hedhur një sy edhe raporti për Kosovën. Për sa i përket Kosovës, nëse ne hapëm negociatat, nga ana procedurale Kosova është shumë mbrapa, sepse ka vetëm një marrëveshje stabilizim asociimi, pritet ende liberalizimi i vizave, nuk ka ende statusin e kandidatit, pra është ende potencial kandidat, dhe po të keni parasysh rrugtimin që na u desh ne nga potencial kandidat në kandidat, dhe duke njohur pak a shumë problemet dhe ngjashmëritë që mund të kemi, është një proces që kërkon shumë vullnet politik, pra për të kaluar problemet e brendshme dhe përveç reformave të brendshme, patjetër që Kosova ka edhe marrëdhënien me Serbinë, që është një marrëdhënie që i prek të dy vendet dhe mund të bllokojë në moment caktuar anëtarësimin si të Serbisë ashtu edhe të Kosovës. Por e theksoj që është çështje e vullnetit politik, edhe aty ndërmarrja e reformave, europianizimi, administratës, gjyqësori, zbatueshmëria e ligjit, janë lufta me krimin organizuar, janë patjetër prioritete që adresohen vetëm me vullnet fort politik. Demarkacioni me malin e Zin fakti ishte një prej vendimeve të cilat u kërkuan me ngurë nga Bashkimi Evropian, por qofsha unë i gabuar kishte një jehon të vakët në raportin e publikuar. Pse ndodhi diçka e tillë? Çështja e kufimeve bilateral është një çështje shumë interesante në BE. Po shikojmë pozicionin që merr Bashkimi Evropian, sa herë që ka konflikte të tilla kufitare, është çështje bilaterale. Pra, BE-s intereson të mos ta importojë, por përgjithsisht pozicioni i saj nuk është pozicion aktiv, pra nuk merr rolin e arbitrit për të zgjidhur një konflikt midis dy palëve. Thjesht i ul ato në tryezë për ta zgjidhur konfliktin, por mënyrën se si ato i zgjidhin konfliktin është një çështje. Po. Dhe kjo deri diku bën sens, sepse nëse Bashkimi Evropian do të merrte rolin e përcaktimit të kufijve, atëherë do zhvishte vetë nga legitimiteti. Do të krijonte një revansh ndoshta tek nacionalistët që po shkelet suvraniteti i vendit dhe patjetër që kjo do të prekte politikisht dhe imazhin që ka BE-ja. Dhe kjo është arsyeja pse kur janë çështje të tilla sensitive, e emrit me Greqinë dhe Maqedonisë një konflikt i cili është cilën tryezën europiane, është artikuluar për shumë kohë politikisht dhe po shikosh dhe Eurobarometrin tregon që në Maqedoni le të themi perceptimi për dëshirën për të anëtarësuar në BE ose për imazhin që ka BE-ja ka rënë, sepse duket sërish sikur BE-ja futen atë që janë çështje brendshme, çështje identiteti kombëtar. Dhe patjetër që kjo tezë zgjatje, përveç se ul imazhin e BE-s, ul atë që njihet si një perspektivë e besueshme për të anëtarësuar. Pra nëse kjo është çështja vetme dhe nuk zgjidhet asnjëherë dhe BE-ja nuk jep një notë pozitive, atëherë sa kredibël, sa besueshme është që ne do anëtarësohemi. Dhe këtu kanë qenë disa nga retorikat të vazhdueshme në politikën maqedonse. Për më tepër që kohët e fundit duket që ka një përpjekje pozitive nga dyja vendet për të dhënë një zgjidhje, edhe pse nuk ka një marrëveshje finale, janë bërë hapa konkret, dhe patjetër që meritonte edhe Maqedonia një notë pozitive për sa i përket hapave që ka ndërmarrë. Kemi edhe 2 minuta kohë për të diskutuar në fakt në lidhje edhe me Turqinë. Nëse vendet e tjera, Shqipëria, Maqedonia ishin të hapura për të bërë pjesë, dhe vazhdojnë të hapura për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, Turqia duket sikur është më kryenëçën, nëse mund ta themi kështu. Presidenti Recep Tayyip Erdogan ka bërë shpeshherë deklarata kundër Evropës dhe në këtë mënyrë Komisioni Evropian ka vendosur të vendosë edhe një barrierë Turqisë në raportin e fundit. Si cilësoni këto zhvillime? Ndoshta nuk duhet të lexoj shumë në atë që ishte sot deklarata e Mogherinit kur tha që Ballkani është Europë. Dhe pas deklaratës së saj vjen një pyetje nga një gazetar turk, po Turqia, a është Turqia Europë? Dhe Mogherini patjetër që jep një përgjigje diplomatike dhe thotë që është Europë, por duhet pyesni edhe qeveritarët tuaj nëse e ndjeni. Pra theksohet shumë që është një kërcim dy palësh, pra është një tango që luhet nga dy aktorët. Patjetër që është interesuar nga pikpamje gjeopolitike që BE-ja të ketë një marrëdhënie të mirë me Turqinë, të ketë një perspektivë Turqia në theu në të ardhmen si shtet antar, po të kemi parasysh edhe rolin që kanë mbajtur në rastin e krizës siriane, gjeopolitikisht është shumë e rëndësishme të kenë marrëdhënie të mira. Por nga ana tjetër nuk mund ta detyrosh një shtet të bëhet shtet antar. Dhe patjetër që duhet një notë nga Tayyip Erdogan për të thënë që ne duam të vazhdojmë kemi me perspektivën europiane dhe të marrim reforma që kanë sens europian. Unë falenderoj shumë që gjete kohë për qëndrën në studio dhe shpresojmë që gjithmonë diskutojmë për lajme të mira në rrugtimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Faleminderit. Nderuar teleshikues, ishim në hapësirën e të ftuarit në studio, diskutuam me pedagogën Fjoralba Caka në lidhje me zhvillimet më të fundit sa i takon rrugës së Shqipërisë në BE. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.